Selin dhe Miri janë kthyer nga miq në rival. Dy banorët e Big Brother VIP5 nuk i kanë kursyer përplasjet me njëri tjetrin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Të dy ata vendosen që të sqarohen se si lindën debatet e tyre, duke u kthyer te pyetjet që i bën njëri tjetrit në prime. Nëse kanë ndjenja, Selin e ka pyetur se përse Miri ka vazhduar me akuza edhe pasi e mori përgjigjen, ndërsa ky i fundit u shpreh se nuk ka bërë asnjë akuzë, teksa pyetja erdhi si një shpjegim që i detyrohej atij, familjes së tij dhe publikut. Pjesë nga debati. Selin: si del ti të akuzosh një vajzë që ka ndjenja për ty? Miri: nuk akuzova. Selin: po, ti ke akuzuar. Miri: jo, unë të kam pyetur. Vajzë e dashur, siç më ke pyetur ti, si e dallon me eksperiencën tënde që një mashkull ka ndjenja për ty? Selin: unë nuk e kam ndier. Miri: as unë. Selin: unë kam thënë që instinkti im femëror nuk gabon. Instinkti im është shumë i lartë. E kam thënë që Miri nuk ka ndjenja për mua, nuk më ka ngacmuar ndonjëherë seksualisht. Kur kemi bërë debatin ton, të kam thënë që nuk i kam ndier ndonjëherë këto gjëra, por duke dëgjuar 15 veta që më akuzojnë, po të pyes. Kur mora përgjigjen çfarë bëra unë? Shkova te njerëzit e tjerë, apo e lash me përgjigjen jo dhe nuk të kam ngacmuar më? Miri: kush është pyetja? Se po bën një koment kot tani. E ka parë gjithë dynjaja atë? Selin: në momentin që ti pyete nëse kam ndjenja për ty dhe unë të thash jo, ti pse vazhdove në vijim me akuzat e tua dhe të lejosh njerëzit të flasin që unë kam ndjenja për ty, pse vazhdove akuzat kundrejt meje? Miri: unë nuk kam vazhduar asnjëherë të akuzoj ty kur ti je përgjigjur jo për këtë gjë. Nuk e kam vazhduar kurrë më dhe nuk e kam bërë vetë një akuzë të tillë. Jam detyruar edhe unë të futem në siklet te kjo gjë dhe të pyes ty siç më ke pyetur dhe ti mua. Është e njëjta situatë. Siç kishe ti merakun duke dëgjuar 15 veta këtu që mua më akuzojnë për këtë gjë, edhe unë kisha të njëjtin merak. Miri: 1,5. Kam thënë që nuk e besoj këtë gjë, por i detyrohem vetes time, publikut dhe familjes time që të pyes ty drejt për drejt. Ke thënë jo dhe nuk e kam komentuar. Vazhdimi i pyetjes me koment është: pse nuk i mbyll ti gojën atyre? E more përgjigjen? Selin: përgjigje alla Miri se do Miri të kthej përgjigje. Pyetja ime e radhës është: përse ti nuk ke akuzuar më pasi ke marrë përgjigjen, por sa herë që dy veta ta kanë hapur këtë temë bisede, ti i ke dëgjuar, i ke mbështetur dhe del një klip në Prime.